Ndonë se u pezullua nga detyra pasi nxori armën gjatë përplasjes me tregtarët e duhanit në Shkodër, e efektivi Pierin Lazri nuk kishte asnjë shenjë dalluese që ishte pjesë e policisë. Për këtë arsye, Prokuroria e Shkodrës ka kërkuar detyrim paraqitje për tregtarët, vetëm për kundërshtimin e punonjësve të doganës, por jo për policin. Në arsyetimin e organit akuzës thuhet se nuk do të regjistrohet procedim penal për goditje ndaj shefit të antikrimit ekonomik Pierin Lazri, pasi ai nuk kishte asnjë shenjë dalluese që është funksionar policie. Gjatë konfliktit në lagjen rus të Shkodrës, Lazri nxori pistoletën dhe kërcënoi tregtarët e duhanit, të cilët nuk pranonin të mbyllnin aktivitetin e tyre.